Perëndinjë 2 vjet e 3 muaj në datën kontar për të mbrojtur vetëm një godin. Imagjinoni sa duhet të rrim për fituar demokracinë. Sot, për t'i dhënë një përgjigje aktit terrorist që kreu kryeministri, për të rikthyer teatrin kombëtar aty ku e ka vendin, ashtu siç ka qenë kur u ndërtua në fillim, kemi hapur një peticion që mund ta prilosni këtu, që të shpërndahet në gjithë Shqipërinë, e dua teatrin aty ku ishte, siç ishte. Dhe pse, do të thoni ju, sepse nëse e dëgjuat, kryeministri tha, unë kam votat dhe bëj çfarë të dua. Ai ka votat! Ai ka votat! Dy, kërkojmë nga drejtësia të zbardh sulmin terrorist, që u krye mbi artistët, mbi aktivistët, dhe mbi qytetarët, dhe mbi intelektualët. Kemi të gjitha pamjet se si të rriqë zbarë intelektualet, sepse tonin të mbronin jo teatrin, kulturën dhe dignitetin tuaj. Ne nuk do të rriqemi se jemi kokë e poshtë. Ja treguam 23 muaj të ditë shumë të vështira dhe e quam në një dëshpërim total të kryer të një akt terrorist. Që mos i lodhme, sepse halli juaj nuk është vetëm teatri, është kultura. Ai është shembja atë për ta thënë që është i fuqishëm dhe nëse ne nuk rikthejmë tempullin e qytetarisë, nuk do ta fitoni kurrë veterin tuaj. Ne kemi bërë një deklaratë, por ja për një lajtë të mirë që faktori ndërkombëtar por ja gënë me shpeci të skëtërshme për çfarë po ndodh në Shqipëri, ka në rezistencës tuaj super fajsore dhe moto jonë është jo ikit, po eja, eja, eja. A i që do t'ik, do t'ik i vetë. Ne duhet ta fitojmë të betejën e keqen dhe për këtë kemi nevojë për gjithë. I kërkova policisë të vinte vajza përpara që ta kemi qartë që me gjithë se ne u troqëm sfarë. Ne nuk jemi njerëzit e dhunës. Ne jemi njerëzit e fjallës e mëndshur, e turimit, e strategjive dhe i një vëndi që do bëhet. Jo e një vëndi që do shpëhet për hirë të politikës dhe për hirë të protagonizmave. Falenderit që më shqesni të filozofi, sepse vetëm me pozitivitet do arrim të fitojmë. Në këtë platformë duhet të flasim vetëm ata që japin zgjidhje dhe jo vetëm ata që gjejnë probleme. Tani që mos e sjasë dhe mos e lëmë, se ka shumë të nderuar brapa meje që do flasin, po lexoj një deklarat të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Deklarat. Të nderuar qytetarë, mëngjesin e 17 maj të Republikës sonë, ju vu kasma. Teatri kombëtar, ndërtesja që ndërten gjithë historinë shpirtërore të kombit, për thuaj se 100 vitet e fundit, u sulmua me një akt të mirëdhjet terrorist. Me njerëz të armatosur, ku dhe mjetet e rënda e goditën ndërtesën e teatrit kombëtar me qytetar brënda në godin. Është tërësisht rastësi që sot nuk kemi viktima nga kjo akt terrorist. Pas kësaj ngjarje makabre, qytetarët vërshuan në rrugë për të ndaluar të masakrën ndaj trashëgimisë, traumës publike, të drejtave të njeriut dhe morën si përgjigje dhunë proporcionale nga forcat e policisë që urrua nga shefat e tyre. Disa aktivistë
Unë bajtë me qeni për 70 orë. Të tjerë, unë në arrest shtëpije, asnjë procedim për forcat e policisë. Këtu, vlezër, drejtësia ka marrë fund. Kontrata me shtetin është tjerë, qytetarë shqiptarë kanë mbetur në mëshirë të fatit, po jetojmë në një gjendje natyrore primitive, ku forca është i vetmi mjet veprimi dhe komunikimi. Pse ne mbritëm deri këtu? Sepse kanë rënë institucionet, tani fjalën e keni ju, e ka Sheshi. Nëse nuk ka një reagim të shpejtë nga ana institucioneve të reja të drejtësisë, të investuar nga komunitetin ndërkombëtar, qytetarët legjitimohen të mbrojnë veten dhe pasurinë e tyre me të gjitha format. Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar ka depozituar dy kallëzime në SPAK, ku akuzojnë direkt kryetarin dhe nën kryetarin e pasjedhur të bashki, dhe me zgjedhjen ilegjitime për korrupsion dhe shpërdorim të tyre. Tani, edhe për vrasje në tentativë dhe nuk kemi patur asnjë reagim nga SPAK. Në ngjarjen e mëngjesit të 17 maj ne kërkojmë me urgjencë të dalë para drejtësisë porositësi i sulmit nga aktivistëve dhe ndërtesës. Ekzekutisi i këti vendimi, njësia që e kreu krimin, institucioni që duhet të mbrojtë të ndërtesën e kulturës, institutin e monumenteve që latë shkatrohen, dhe një monument kulture që nuk ka dalë asnjëherë nga lista e monumenteve, të gjithë drejtorët e pushtetit lokal që ka dhënë firmën mbi një raport të pakryer asnjëherë, antarët e Këshillit Bashkiak që ka votuar, inxhinierët që ka firmosur pa licencë akt ekspertizën e marsit 2018, ata inxhinierët që ka firmosur në maj 2020 raportin për gjendjen e Gotinës, pa qenë asnjëherë në Gotinën e Teatrit Kombëtar, janë po të njëjtët që provojnë ekspertiza kontradiktore për ndërtesat në Durrës, kërkojnë zbardhjen e plot të ngjarjes së 17 maj të vitit 2020, aksionin e forcave policore për fshirjen e forcave të ndërhyrjes së shtetit dhe repati të rënea kundër artistëve, ku një Gotinë gjendeshin vetëm ne dhe aktivistë që nuk përdonim asnjë rrezik. Ne akuzojmë direkt kryeministrin Edi Rama, kryetarin e bashkisë, në kryetarin e bashkisë, ministrin e kulturës, drejtuesin dhe specialistit e IMK-s, drejtorin e teatrit kombëtar, drejtorin e bashkisë, këshillorin e bashkisë, njësia e inspektoriatit të mbrojtjes së territorit, të gjitha ata tetë titullar që me veprimet dhe mos veprimet e tyre kanë provuar ngjarjen kriminale të 17 majit. Shqipëria është futur një spirale vrime dhe padijshmërie që po gjeneron përplasje civile. Një hap i parë për të qetësuar situatën është ndalimi i çdo punimi në trualin e teatrit kombëtar. Kërkesa nga ana e prokurorisë e sigurimit të provës dhe hetimin e vëngjarjes dhe shpallja për procedim penal për të gjitha autoritetet e përfshira. Nëse nuk ka reagim të shpejt nga ana e prokurorisë dhe autoriteteve të drejtësisë, atëherë do të jemi ne që do të pengojmë me forcë që aty fshihet krimi dhe të procedohet me projektin kodjevalist të pjallë të ingëns. Ju për firje autoriteteve të drejtësisë dhe kombëtarëve të reagojnë vëndi
për rëshket në situatë të sigurie. Faleminderit. Përshëndetje të dashur qytetarë, qytetarë të Tiranës, qytetarë të Shqipërisë dhe ju të dashur bashkëqytetarë që qëndroni në kufijve të Tiranës.